Nga kush ishte? S'e di, ti ishe i vëmendshëm. Nga kush? Ç'përgjigje saktë ishte kjo? Nga kush ishte kjo përgjigje saktë? Bukur është. Gotat nalt. A do vish prej Spanje? Gor. Ma do vish prej Spanjës? Oh oh. O Mira, më, më duhet një situatë, se jam në nominim. S'ke nevojë për një situatë, ke një film. Ha, ja, e shiko, të kam thënë, shak hoxha nuk rri dot pa folur. Të kam thënë, shak hoxha, të lutem, mbylle dhe derën kur të dalësh, të lutem. Se kam një bisedë personale me mikun tim. Një film me tre karaktere. Kur të dalësh, të lutem, e tërheq derën. Një film me tre, ke filmin më të shëmtuar të gjithë Edhe mund të ma tregosh pak mirë, le të flasin komentueset. Zhurma gjithë. Më të shëmtuar të historisë së këtij programi. Po mirë, mos e shih filmin, ça ke? Po s'kam ça bëj më. S'kam ça bëj më, se s'e kisha parë kurrë. Mund të po, them po iko dil. Nuk e sheh. Dil o vlla. Po nuk dua me dal. E mos e shif. Jo, tani nuk po zhvillohet filmi, tani po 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 zhvillohet mbrapa skenë. Po ja, shiko s'ka ça bën vjen prapë. Po një pyetje i bëra mirë do ndërhyj. Prapa skenë. A ka mundësi mos ndërhyj o po, vlla? Se inteligjenca jote në çdo temë do ndërhyj, je në prime, do japi moral, je atje do bëhet si Shako Hoxha, je këtu do flasi diçka. Lëre më Shakon o burrë, ç'ke me Shakon? Unë po flas me Mirin, o Miri, të lutem, jam në nominim. Më duhet një situatë. Ah, ashtu dhe. Lëra tani atë. Tani ma dëgjo të këshillë të mirë se me zor kumena. Unë nuk të nuk të nuk të honeps shumë, po prap të kam një farë xhani. Ma dëgjo këshillën e mirë. A Miri më thuaj. Më thuaj. Dhe gjëja po tjetër e jashtëzakonshme që gjëja tjetër e jashtëzakonshme që të lutem më jep një këshillë. Të bashkoj ty me Mirin në një në një duo. Se kështu po ty shohësh me kujdes. Do vish ti për ndonjë trio. Dako, ja. E po rri pra. Jam dirigjent. E po rri pra, mos u përzi. Unë jam dirigjent. Oh, mos u përzi. Pam, pam, pam. Por ju të dy Është uratë loja ime. Ajo se po bëhet dirigjenti tash. E kupton dirigjent, dirigjent. Ashtu, ashtu është. Ajo shtylla e madhe e betonit. Nuk e shpëton kështu mikun tat se s'jam në nominim. Ajo shtylla e madhe e betonit që nuk janë në nominim, ai është beton. Beton arme. Po, kush është në nominim? Ai është betoni vetes vetë i hallet. Beton arme, po nuk e shpëton dot mikun tat kështu. Kush është në nominim ore? Jo i halleve tu. Kesi sa dot ai. Është i halleve të veta. Jo i Kesi sa s'e hëngri po dot. Ti ke bërë beton dhe ke çbërë beton këdo. Se unë vërtet kam një kam një kam një situatë me Kesin. Kam një inat me Kesin. Dhe Vazhdo, për atë që pra. përfaqëson nga ajo. Vazhdo po, betoni, deri Kesin, betoni, po, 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 po kështu e lartëson më shumë Kesin. Betoni jot nuk është, shumë mirë i bëhet, le të lartësohet. Po e lartësova unë shumë mirë, vjen mirë. Po s'është betoni im, është betoni vetes vet. Po e bëre tëndin ti dje. E bëre betoni vetes vet. E bëre tëndin, tëndin dje. Pse? E bëre tëndin dje dhe tani do ta do ta shfrytëzosh një situatë kundër meje. Ore ça? Se the kam betonin këtu the. Ju turr Kesin. Ça kujton se është Kesi më? Kesi ka gjërat e veta, po nuk është njeri që s'kupton minimalen. Ça thot më? Ça i bëra Kesit unë? A, sa të varri tash. Ore kujdes me kur flet jo. Usta, kujdes. Usta e veti. Ti je usta e kaluar usta. Lëre Kur jam usta mos u merr me mua. Këtë ke bërë me tërdi. I merr i bën beton, i bën llaç, i bën tulla, e pastaj i flak tutje. Bëhesh xheloz ti për këtë punë, a? S'kam nevojë fare. Unë atë që i kam bërë për vete këtu do t'i kem edhe jashtë. Ti do t'i humbasësh ata që ke patur jashtë dhe i ke i ke i ke i ke i ke i ke pa këtu. Shih punët e tuja. Po po. Po kështu je ti, nga këta që bën beton. E nga ata jam. Po po. Po ai s'është betoni jot. Kushdo që të jetë. Po nuk thashë që është betoni im, është betoni vetes vet. E the, e, i vetes vet po. Po. S'ka rëndësi. Po. Unë jam po, joti nuk është. Unë jam betoni kujdo që ka nevojë, edhe joti jam. Joti nuk është. Kujdo që ka nevojë jam beton për të. Joti nuk është. Nuk e han dot Kush do që ka nevojë ai t'ia them unë se ia thua veti. Ti nuk e han dot Kesin, jo. Edhe ti Stenaldo nuk e han dot Kesin ai miku jot, jo. 3 ditë kot do ti. Ai miku jot nuk e han dot Kesin. S'ka punë me Kesin, fare ai miku.